Durimi të ndëruar vëllazër është një tipar me të cilin shquhen besimtarët e devotshëm. Është diçka me të cilën dallohen besimtarët e mirë. Allahu te bareke ve ta'ala në Kur'anin famumad duke përshkruar besimtarët e përshkruan kësaj wasabirin fil ba'sa wa dharra wa hina al-ba's ulaik alladhina sadaku wa ulaik humul muttaqun dha ata cilet bëjn durim në kohë të liga dhe me vështërsi ata janë të cilet kanë thënë të vërtetën kanë dëshmuar vërtetësin ata janë të reguar korekt wa ulaik humul muttaqun ata janë të devotshmet pra besimtari pavarësisht problemeve që ka, pavarësish sfidave që ka, a i vazhdan me kultivimin e virtyteve, a i vazhdan që devot shmëris si një gjë më rëndësishme në jetën e ti, ti kushtoj e, rëndësim. durimi të ndëruar vëzër është prej atyre veprave të cilat besimtarit ja mundsojnë që edhe të keqen ta shndrojnë në të mirë. Durimi, si them, ka një loj efekti magjik dhe kjo vlem vetëm për besimtarin, për shkak se a i në përmjet durimit arrin që të keqen të shëndroj në një burim se në një burim mirësish. Thotë pejamere Alehi Salatu Ves Salam. E që ditë shme është puna e besimtarit. E tërë puna e ti nga do që ta sjelësh, është në dobitë të ti, dhe kjo vlenë vetëm për besimtarin. Nëse Allahu të bareke vë taala e begaton me një të mirë, qëfar bën? E falendron Allahu të bareke vë taala, dhe kjo është e mirë për të. Në qofë se ndodhë një e keqë, qëfar bën? Bën durim, dhe Allahu të bareke vë taala e shpërblem për durim, andaj është e mirë për të. Pra në çdo gjendje besimtare, qoftë në gjendje të mirë, për të se në falendëron Allahun, ka çështje problem. Qoftë në gjendje të keqe, ndaj të celes duron, edhe për këtë ka shpëllim. Pra në të gjitha rastet, në të gjitha gjendjet, besimtari është i daluar, besimtari është i mirë, besimtari përfiton nga nga ato. Për shkak se të dashur vëllezër, durimi është se them një lloj mënyre të trajnimit për të bashkjetuar me me sfidat, me problemet, me vështirësitë të cilat na i sjell jeta. Në ajetin që ne sapo cituam, Allahu xhellahu ala ka thën was sabirin fil ba'sa'i wad darra, dhe besimtarët të cilët janë të durueshëm në kohë fatkeqësish dhe në kohë të ligash pra në sindon dhe një e keqem, ata bëjnë durim, ata uh, arrinë që në përmjet durimit të sfidojnë ata.